Ministri i Diasporës në qeverin e Kosovës, Ibrahim Makoli, tha në një biset për zërin e Amerikës se e sot mja Kosovës dhe e gjithë kombit shqiptar do të ishte e pamundur paroli e mërgatës shqiptare. Veprimtarit të shumë të pëmba në Kosovë gjatë këtyre ditve për hirtë të qytetarve të Kosovës që punojnë e jetojnë në mërgim. Ndonë nuk ka të dhëna të pljota vlerësot se nga 25 deri në 30% e populatës së përgjithshme të Kosovës jeton jashtë saj. Gjatë muajve të verës, një pjesë e madhe e tyre që ndrë në Kosovë për pushime. Ministri Makolli tha se këtë vit ka më shumë vëpryptari që paracesim vlerat e kryuara nga mërgata më e cila, si shtot a i, nuk është vetëm konsumuese, por edhe kryuese e vlerave kulturore komtare. Kemi organizuar edhe debate me grupet të ndryshme të interesit, qofshin ata investitorë të cilet kanë investuar në Kosovë, qofshin investitorë potencialë, por edhe të grupeve të tjera të interesit me të vetëmin që lem që bashkërisht të diskutojmë, të analizojmë dhe bashkërisht po ashtu të haltojmë politikat për trajtimin e mërgatës tonë, e cila numrikisht vazhdo në tjetë e madhe dhe shpërndarë në gjithaunet e botës. Për Ministrin Makolli, roli mërgatës në 100 vjetët e fundit që përkojnë me 100 vjetë të pavarësisë Shqipërisë është i pasë zëvënco në të gjitha proceset. Qoftë në vitin 1912, kur po thuj se e pavarësisë Shqipërisë vje kryesisht nga mërgjimtarët tanë, qoftë në peryudat e me pastajme, e në veçanti 30 vjetë që i fundit në Kosovë, ku margata jonë ka pasur rolin kërësor në gjitha procesit. Në fazën e parë në bjetesen e popullit në Kosovë, gjatë regjimit u këpusë të viteve 90-97, në organizimin dhe mbajtjen e luft e sarmatosur në vitin 98 dhe 99, në sanimin e pasojave të luftes pas vitit 99, dhe në fazën e fundit në fazën e zhvillimit ekonomik të vendit. Ministri Makolli thot se ka pasur për parem në përmbushin e kërkesave të mërgjimtarve që është fridzojnë pushimet për të zgjidhur edhe qështjet që kanë të bëjnë me dokumentat e tyre një nga shqecimet më të theksuara të mërgjimtarve. Numri i madhe i tyre dhe koha e shkurtur ka bërë që ata të ankohen se një pjesë e pushimeve u kalëm para sporteleve të administratës në Kosovë. Për zërin e Amerikës, Leonat Shejho, Prishtin.